do të lupi parlamentuar që personale se ligji për gjunshipe mund të votohet para se të votohet qeveria, ajo su bo, punën qeveria re e nisim ofaziv diplomatike, a mund të ndodhë që Shqipja të mbetën në plan të dytë, sikur në mandatin e kaluar për shkak e eurointegrimeve, dhe a keni një periudhë kur do të bëhet, se lesë dhe më thonë qasë që e kanë diskutu? Të gjithë ishim dëshmitar se çfarë ndodhi me 27 prill në kuvendin e Republikës së Maqedonisë dhe me fushatën e VMRO-DPMNE-s kundër të ashtu quajturës platformë të Tiranës dhe me nxitjen e qytetarëve për dhunë, si dhe me një përpjekje gati se për guru shtet në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, gjë që i vonoi të gjitha proceset Republikën e Maqedonisë dhe imponoi nevojën për stabilizim të situatës në vend dhe adresim të reformave të menjëhershme të kërkuara nga Bashkimi Evropian nëpërmjet të ligjeve që do miratohen këtu, nëpërmjet të themelimit të institucioneve të cilat do i të bëjnë ato reforma dhe tashmë pas kompletimit të gjitha këtyre institucioneve parlamentare dhe qeveritare, besoj që do i adresohemi prioriteteve tona programore, si që është ligji për gjuhën, si e vetmja pjesë normative e mbetur nga marrëveshja Ohrit, dhe unë jam i bindur që kjo përbërje parlamentare do e miraton këtë ligj për gjuhën, por, si që thash dhe më herët, prioritete kishim stabilizimin e situatës pas gjithasaj dhune dhe katrahure që në ndodhi në kuvend, dhe me do e mos, ky ligj do vjen në procedur parlamentare, nuk ka qështje të hapura në koalicion në lidhje me përmbajtjen e këti ligji, dhe jam i bindur që në këtë përbërje parlamentare, gjua Shqipe do barazohet me gjuën Maqedonasë. Pa, fatkorës mund të jepni? Besoj shumë shpejtë.